les mains, j'y vais. Pour les nids, j'y vais. Pour les mains, j'y vais. Pour les nids. Përshëndetje Shqipe, jeni me Shqipe të Ples, jam në Besarti, kjo është Viski, bjonde është në inqizu, edhe jena të shku, mi motë forësat, se motë jena të shtu, jo në maj fort, jo kjo maj fort. Shënë e Aquaman ishka marajka. Unë që shpeshiv një akum njësë edhe punës të rejë, ju më të bajt me kolit, edhe kam jaqu një onës të katër bure me uj, në preshev. Po bo, shiv me në preshev. Uj me puna e rejë. Shqipe, jena këtu ku kena me bo challenge, në me thonë, viski që atje është të gërmu, e kanë rajt që ka naft në Kosovë. Po më në odhë më bo shek, Shqipe, po bëti ava. A dojnë viski? Sot challenge-in e kena testën e fuqisë që keni po në titull, kena më shty ku shpenxet kodrën, mas pari me ka një burë edhe atë hekrën e ranë. Pjesa e dytë, rundi dytë është me ka 2 burët 8 litrave edhe hekrën. Cëli ma shpejt, cëli po dorzohet, cëli ashtu, cëli kështu, kush i humë ketë rundet e merë edhe një denim për fond, tjetër s'po di shka mi u thonë. E shëf një challenge-in stash edhe vetë. Shqipe, po vazhdojën e i pari. E, viski kome ma sekundat, unë e pianisi i pari. Ti qesmi këta një qëto. Mas pari ki me dy bure veç. Kështë në i kolicën kejtë galda. U veç sa s'ko ka qaqë kja. Jo, jo. Po, Allah, po. Po një me e kia. Ka të ashtë. Na i ki qëkja, vë në shkoj e ku dojë. Tung. I bure minut. Haj, kalli u shmi. Bo në gati! Mos janë gjithë shpejt se ta një qonë, kej! Se ki gati sekundat! 1, 2, 3. Hajde! Hajde! Deri në majtë kodrës! Hajde, hajde! Ma gjohë! Kica! Sa është? 4 mëjtë, 5 mëjtë, hajde, hajde! Hajde, bojit, vamas, vamas, për se të akzat! Në fund, ku të nalë është ti këna më nalë edhe na! A ju në viski pa burë e lësën po në gjithme? Po, ti që o për nëmë. Ta, që të pak. Ej! A bojka? Po, di që. Ja, s'ka dhej, kallo. Hajde. Na dheqe me që parë burë. Hej, dhejmë se që ke pika si, qëre? Qëre? Në një vjetë! Sa është? 1 minut e 3 sekunda ekipjat. Urime! Urime, ke fitu! O, shpisht në botan zatë! Hej, te posh du shmi këtëli vetë! Te posh du shë rënglejnë atë! Qipe! Viske! Kile taj gjejpa të... Ma shumë i rallohëm në dy pa bure, se kjo me bure. Qëta shranin e ka viski, vjonde e ka për 1 minut. Shka pas. Kur kanë se viske, do të tritala, një zotë të dishka komre. Bure, se kjo me bure. Qëta shranin e ka viski, vjonde e ka për 1 minut. Shka pas. Kur kanë se viske, do të tritala, një zotë të dishka komre. Ta i kjele këta, se... Qëtash shkoj me viski Shqipe? A shko a gati? Hajde. Kur thujsh t'i vesko në këtu e lëshoj, pa gajlje. Hajde, 1, 2, 3. Hajde! Shkoj viski! Po baj ka i të ajo. Mua viski ka morë serios. Me tre burët hu viski. Ja, i lëshoj të burët paka. Hajde viski! Uuuu, viski! Qa të ndalër? Shkojnë s'ke vi! Shkojnë! Shkojnë! Një minutë e boni! Hajde! Viski! Ja palonë! Ramsh, 50 sekunda i ka viski. Së i botone? 1 minut e 3 sekunda. Urim e viski. Asun folka.